headed boy, man. Shoot, want this one. I'm going to go to the ground. I'm just going to go. I'm just going to pass. Kërshim, fillum nga rëmëzu për të bërë me rëmë. Edhe, të nga spërgju gjyshja që është dhëtë një rëmë një tretën. Këjshive, tafënve. Po të këjshive ma shumë, se tafënve të një këjshive. Një tretën këjshive. Një tretën, një familje dikun të varë, për në këshën zjetë. E me mojtë besh një tretën. Të nga spërgju këtë që në të këj shumë interesant. Një vajzë të tesës, e pa të pyrës, gjyshët një nga. Gjyshët dhe pse bajroni i madhë. Dhe të ishim bajroni i madhë, dhe në gobe. Po, po, që të ishim fitrë dhe kurbo me. Po, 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 që të ishim bajroni i madhë. Pse bajroni i madhë? Tri dit, e bajroni i vullë i dhote. A ish mamë, pëse kërë mamë që atësaj? Pëse kërë mamë dhe ma ish unë përgjithë në gjithë. A si i tharë, kërë shumë të rezakën, dhe gjo? Si gjo, dhe mërë dhe mërë? Mërë dhe mërë dhe mërë? Ishte prezë një bonën e kërë, prezë një zërë djarë i tëllë. Jo, jo, kërë në tjërë. Qështë ke përgjithë asë e rezakën? Përgjithë në Znaile ke kjo. Baromi madhë është Master Amazonin e nuk duhet me të përë. E bajromi i bogët, bajromi i bogët me dobe tjetë sa ma gjatë që ushtrojnë mamë.